Po, pikërisht, pra edhe është ai mirë kuptimi mes personave ndryshëm dhe ajo lidhja sidomos shoqërore, e cila neve në fakt na bën njerëz, sepse jemi një specie umane, pra e shoqërueshme, e cila ajo neve na bën gjallë, na bën të buzëqeshur, pra. Është një vjesh për lisat aty, edhe jam mundu që të bëjnë dallimin, se na jemi njerëz që qeni shoqërore, edhe si tilla na kemi sy, kemi vesh, kemi duar, në lëvizim. Nuk kemi dru apo një objekt i cili është në një vend fix, statik, edhe nuk i duhet komunikoj. Mirë, po aty e kam një vjesh ku shkruan për lisin edhe bimet komunikoj me një tjetë, qoftë të mbarti mesazhin përmes erës, përmes zogjve, përmes dikoj tjetër. Jem mundu që në mënyrë ilustrative dhe aty të paraqesë përkundër që janë të statike me një vend të rrinë, edhe ato e kanë komunikimin e vetë. Zoti u ka dhonë dhe aty në format me komuniku, qoftë përmes erës, që ka zogjve, njerëzve që e bajnë diçka tjetër, që i ndrojnë vendin, e mbëltojnë dikun tjetër. Do dhe në aspektin spiritual e kemi, sepse çdo gjë ka një shpirt, një frym, pra. Po. Atëherë në qoftë se ne si persona i largohemi, pra, kësaj vrullit pra teknologjisë dhe vetëm ta shikojmë natyrën tonë, atëherë do ta gjejmë një qetësi që na nevojitet neve brenda shpirtit. Njeri do të bëj një baraspesh. Mundësisë të rrethanave, në sigurisht rrethana të caktuara kemi probleme të cilat na preokupojnë në nxjerrje, por si që duhet mundohemi të kontrollojmë dhe të krijojmë një baraspesh në jetë. Ne tash kemi punën, mund të kemi hobi, shkrimin, kemi familjen, kemi shoqërinë, mund të jenë rrethana tjera, duhet të mundohemi që të arrijmë një baraspesh, ashtu që ta kemi pak edhe një harmoni në vetvete. Tash njerëzit dallojnë secili prej njëri tjetrit, dikush mund të jetë më aktiv, ka qef të ecë biznis apo diçka tjetër, dikush ka qef të lexoj, dikush tjetër ka qef të ngritet pozita apo diku tjetër, po unë për vete mundohem që ta arrijë një baraspeshën këtë jetën që e kem. Po pikërisht tek leximi i librave, pra pas që është me plot vite, pra një leximi i librave është, si themi ne, akt hynor, mundem me thonë, sepse gjithmonë jemi shpreh, kemi fillu me shkru, me ilustrime, dhe e gjejmë atë qetësinë, dhe kjo është e mirë që edhe në fëmijëri, pra pikërisht fëmijët të kanë përmbajtje të cilat munden më argëtua dhe me gjetat atë argëtimin dhe kuptimin e jetës, do me thonë, si pas termeve, do me thonë, pak më atleta për fëmijët, po pavarësisht me gjetet ata të botën e tyre, me zhvillu imagjinatën pikërisht, sepse këto shumë ndikojnë edhe lexime dhe pikërisht ajo kohë një orë në fakt në ditë është diçka që shumë e rekomandueshme për shumë mësuesve. Edhe rekomandueshme, ai mund të them që tash shumë flasin për terapi e gjëra të tjera, por besoj që pak me lexu diçka temi të mirë, ja vlen ato. Unë për vete kam filluar dhe të shkruaj, duke pas parasysh se sot shumë pak lexohet shumë, po çka lexohet ai diçka tjetër, po shkruaj sot për arsyeën se ndoshta një shkrim im mund të jetë si një ushqim i vogël për dikon që lexon. Edhe një shkrim i dikujt tjetër për mua mund të jetë një ushqim ose një frymëzim. Edhe si tillë nëse mendojmë që po bëjmë diçka të mirë, tash po ndajmë që po dhe të marrim të mirat që i kanë të tjerë. Pra ju keni kalu nga leximi tek shkrimi, a ka qenë gjithmonë leximi diçka që me të vërtetë keni ndjenë në shpirt? Leximi ka bërë të shoh gjërat pak më ndryshe. Sigurisht ka edhe rrethana tjera, si themi, shkon në ndonjë vend të huaj kultura tjera, që njerëz tjerë, që rrethana tjera, edhe ajo është një mësim i mirë për ato që do të mësoj. Por librat kanë qenë një mësues shumë i mirë. Shkolla ka të peshën e vetë edhe për personin, po edhe për të shoqërinë, po vazhdimi i leximit, ajo të hap dyer tjera, të jep frymëzime tjera, dhe besoj se sidomos letërsi, unë nuk jam mundu që të jem i kufizuar në një lëmi, ka shkrimtar që ndoshta kufizohen, po
i jap vetës lexoj libra të ndryshëm, ashtu që ti hapim horizontet. Ndoshta dikon nuk ja qëllojmë, dikon ja qëllojmë, po kjo është jeta. Në rëndësisht, mu munduat me maksimumin se cilën gjë që po bëjnë. Po, mu mundu, unë për veti mend tash sa mund t'ja kem qëllu, po duke i pas rrethonat, njerëzit e kam pëlqy, edhe i kam pëlqy librat e si tillë, kam vazhdu të shkruaj, vazhdoj të lexoj, po leximi është ushqim për mua. Pikërisht tek fëmijët do të fokusohemi që sepse është pak e mërzitshme kur i kemi disa libra shkollor, të cilë duhet patjetër të mësojmë, kështu, do më thëmë po flasë nga eksperienca personale, është ajo që jam pak ma, nuk e bën aq me qaf, por duhet mësosh. Kështu, por krijimi i shprehis për të lexuar dhe me larguar ndjenin e pritesës, është pikërisht ajo që bëjmë nëse lexojmë për qaf. Po. Tash shprehja e leximit. Po, dhe ndoshta sa më herët që fillon kjo. Ka shumë pak njerëz që kanë shprehit të leximit, tash ata që lexojnë edhe vlerësojnë më mirë. Domethënë tash nuk mujmë të presim si ka ndodhur më herët ku shumë gjëra kanë qenë detyrueshme me i lexu. Sot kanë dalë rrethona tjera që leximi nuk është vetëm ose mësimi të mësuarit nuk është vetëm një lexim klasik. Me shkap librin, qele librin, sot kanë dalë format shumëta që fëmijët mund të absorbojnë informata, mund të mësojnë shumë gjëra pa lexu libër. Unë thashë edhe më herët se edhe këto librat, duhet pas parasysh që si libër është diçka, ta themi klasike, jam mundu që t'i paraqes vjershat përmes vizatimeve, edhe përmes zërit, ashtu që t'jetë pak më e pranueshme edhe për fëmijët.